ne temi ishte një përshëndetje mikeshat e mia. Them mikeshat e mia sepse vlogu I sotëm më shumë I përshtatshëm për juve. Sot unë do ju tregoj se si pastroj furçet dhe sfungjerët pomponet nga make-upi. Është një mënyrë fare thjesht, shumë e kollaj për të bërë dhe me shumë rezultat në fund. Cilat janë apet dhe primet që bëj unë për të pastruar furçet nga make-upi. Marim një sapun, sapunin është bio, në përbërje të ti ka vaj ulliri dhe shumë I përshtatshëm për këtë punën që duam ne. Lavim me ujë furçen dhe në mënyrë rrethore e fërkojmë në sapunin për të pastruar. Ja, kështu fare thjesht dhe fare kollaj, pastrojmë furça nga make-upi. Më pas, e shplajmë mirë, dhe në këtë mënyrë, furça jonë është pastruar nga make-upi. Dhe shikojmë që në shplarje që uji që del është shumë I pastër, kjo do të thotë që nuk ka mbetur fare make-up në furçën tonë. Në këtë mënyrë, ne do të veprojmë edhe me furçat e tjera. Do t'i fërkojmë te sapuni në mënyrë rrethore, edhe nga një ranë, edhe nga ana tjetër, dhe më pas I shplajmë. Ja fare thjesht, dhe fare kollaj, pastrojmë furçet nga make-upi. E shikojmë dhe vetë që uji që del është I pastër, kjo do të thotë që në furçë nuk ka mbetur fare make-up. Në këtë mënyrë do të pastrojmë edhe sfungjerët ose pomponet që quhen ndryshe. I fërkojmë në sapun. Mirë, nga të gjitha anët. Dhe më pas I shplajmë. Ja. Kështu, kemi pastruar edhe syngjerin nga make-upi. Uji që del është uji I kulluar që themi ne I pastër dhe syngjeri është pastruar në mënyrë të përkryer. Kështu do të vazhdojmë me të gjitha furçet dhe syngjeret tona. Më pas do të shikojmë dhe apat e tjera që do të ndjekim për pastrimin më të thellë të furçeve tona. Pasi kemi pastruar furçet tona, I vendosim në një picet që të thaje. Dhe më pas, pasi ti jenë tharë, I marrë një nga një, në një vaporizator ka vendosur uthull molle, të cilin e përdor si disinfektus për furçet. I lyej një nga një. Dhe në këtë mënyrë pastrimi bëhet akoma më I thellë. Më mirë. Kjo është mënyra. Edhe pomponet gjithashtu dhe I vendosim të gjitha përsëri të tharë. Dhe kjo është mënyra që unë përdor për të pastruar furçet e mia. Ja u sugjeroj vajze se është shumë e kollajshme, shumë e thjeshtë. Ky ishte vlogu I një sotëm. Ju falenderoj të gjitha që më ndiqni. Ja u sugjeroj këtë lloj pastrimi të furçeve se ishte shumë I shpejtë, shumë I kollajshëm dhe me shumë rezultat. Sidomos utulli I mollës për disinfektimin e furçeve është shumë I mirë. Dhe kështu ju përshëndes dhe ju ftoj të më ndiqni dhe në vloget e ardhshme. Faleminderit.